duke pas parasysh se në këtë udhkryq që është kjo përballje, kjo ndeshje, kjo garë e 25 prillit, Shqipëria duhet të flasë, duhet të ndjejë, duhet të jehojë zërin. Është një arsye për të bërë një hap dhe për shtrirë dorën e lutjes, duke kërkuar që dikush dhe kush më mirë se sa komandantja e vijës zjarrit e njohur nga të gjithë, të vijë me ne, jo për të bërë deputetja e radhës në një grup deputetesh dhe deputetesh, as për të lënë vijën e zjarrit dhe për të ulur në një nga karriget, po për të qenë aty sa herë që duhet, që zëri i brendshëm i atyre hapësirave ku lufta është një luftë sëmsy dhe kathafytëse me armikun, të mos i mungoj parlamentit, të mos i mungoj njerëzve, të mos i mungoj shumicës dhe të mos i mungoj qeverisë. Në mënyrë spontane nxorra një sekret vogël që nuk ishte i presupozuar të dilte sot, pasi ne me shumë kënaqësi morëm aprovimin tënd dhe t'ia fjalën që ne nuk duam që ti të bësh si ne, ne duam që ne të bëjmë si ti. Dhe për këtë na ndihmon prania jote. Shumë faleminderit.